Akademia Evolucion ka shënuar 10 vjetorin e themelimit. Për dekadën e parë të punës së saj, kjo akademi ka ofruar nivelin bachelor të studimeve në 4 drejtime të akredituara: dizajn të modës, dizajn të interierit, dizajn të komunikimit, si dhe arte mediale. Përderisa për herë të parë në Kosovë dhe rajon, Akademia Evolucion ka të akredituar edhe programin master për dizajn të modës. Të gjitha këto u vlerësuan nga bashkëpunëtorët si një mundësi unike për studime. Unë mendoj që Akademia Evolucion ka bërë një punë të mirë me studentët, me brezin e ri, që i ka arsimuar dhe shkolluar në dy plane, në planin teorik dhe në planin praktik. Do të ua ka mësuar edhe, po marë nga lëmija ime, gramatikën e filmit, po edhe se si bëhet filmin aspektin praktik. Kjo shkollë ka prodhu dizajner shumë të mirë, të cilët unë i vlerësoj shumë, edhe urej sukses dhe shpresoj që gjithmonë ka me prodhu dizajnera të mirë. Ndiem shumë i lumtur sot kur është një institucion tillë në këtë pozicion çfarë është sot, me kaq shumë studentë dhe me kaq shumë sukses. Drejtoresha e Akademisë Evolucion tha se për këto 10 vjet është bërë punë e madhe, e cila është arritur me ndihmën e shumë bashkëpunëtorëve. Është një përvjetor shumë i rëndësishëm, që dëshmojnë për përkushtimin tonë, për të qënë pjesë e botës të dijes, të zhvillimit, pjesë e përparimit për gjithë shumë shoqëri. Në kuadër të programit për shënimin e 10 vjetorit të kësaj akademie, u prezantuan fragmente nga dokumentari i cili është duke u punuar nga studentët e Departamentit të Arteve Mediale. Përderisa studentët e dizajnit të modës kishin zgjedhë të prezantonin një koleksion dhe krijimet e tyre gjatë studimeve.